Ja ku jemi përsëri së bashku të dashur miq në programin Drejt për Drejt, do të vazhdojmë t'ju bëjmë shoqëri. Këtë herë do të flasim për kujtesën dhe për harresën. Janë dy gjëra vërtet shumë të rëndësishme që na shoqërojnë përgjatë gjithjetës. Kujtimet janë sigurisht gjëra të bukura. Harresa sigurisht është prezente. Shpeshherë harrojmë me dashje, por shpeshherë harrojmë edhe pa dashje. Do të mundohemi të zbulojmë çfarë janë këto dy elementë në jetën tonë të përditshme dhe shoqëruese përgjatë gjithë jetës tonë. Nga më kënaqësinë që ti